por duhet e jap fjallën zotit Idrizi. Cili ishte momenti më i fort, kur Rama realisht tha diçka që u duk e guximshme për te i gjithë atmosferës që duke e realisht një... Në fakt, në gjithë jetimin e Ramës, unë nuk pashë që Rama thoshte në gjithë fort, apo në gjithë veçantë. Praktikisht, të gjithë ato që e dëbëroj, janë gjyre të ditura, janë faktet njohura, të raporte midis Shqipërisë dhe Greqisë, por sigurisht që ne na bëm përshtypje fakti që është na thënë që e thot para shqiptarëve disa të vërteta të mëdha, të cilët përbëjnë agjentën e Shqipërisë përballë Greqisë. Sigurisht që ishte një moment digniteti dhe mbështetje për gjithë emigrantët shqiptarë që janë në Greqi, padyshim që ne jemi popull miq, por kemi edhe konkurrencë, sepse shtetet janë në rivale midis njëri tjetrit, dhe Shqipëria është totalisht një stat tjetër. Kryenisi i Shqipërisë nuk shkoi të bënte një vizitë zyrtare në Greqi dhe aty pastaj mbante tezat e qeverisë shqiptare, por u takua me shqiptarët. Pra u takua me bashkëkomosit e vet, dhe sigurisht që sa herë që bëhet fjala për raporte me Greqinë, e dëgjova dhe gazetarin, pasi se unë e mirë kuptoj dhe respektoj çdo gjë që thot çdo gazetar dhe çdo media greke, po më bëri përshtypje thosë Edi Rama erdhi me ditë që ajo presidenta e Greqisë pra tha vetëm Maqedoninë fal. Në vetëm për media, siç e tha Stojkos, momenti ka marrë shumë rëndësi. Po padyshim, sepse ata mendojnë si të gjithë tjerët që bota vërtitet rreth atyre, e kupton? Padyshim që historia lasht që ne e njohim, ata do të jenë shumë krenar, por këtu bëhet fjalë për një vizitë me diasporën shqiptare, e cila si gjithë problematikat midis dy vendeve tona ka pas momentet e mira, siç e bëri qartë kryeministri, edhe momentet e cilët ne jemi mirënjohës Greqisë, po sigurisht edhe gjithë ai racizëm i përsëritur edhe që ndoshta do të thotë zoti Idrizi, merr tjetër rëndësi, marrin tjetër rëndësi mesazhet e Ramës tani dhe jo në një kohë tjetër. Më lejo të vazhdoj atë që kishte, padyshim që ta them këtë gjë. Pra unë nuk e di pse Rama shkoi tani, a ka lidhje me 12-ën e këto të tjera. Por edhe një herë po e përsëris. Edi Rama sot artikuloi ato gjëra që duhet ishin, janë, do të jenë dhe janë të njohura, që janë çështje të interesit kombëtar të Shqipërisë me Greqinë. Pra, ai sot foli për ligjin e luftës. Pra, hapi çështjen e ligjit të luftës, një apendiks apo skizofreni ballkanike, siç ka thënë edhe ministri i jashtëm i Greqisë, për shkak të zotit Kocias, i cili është, kur flasim për fuqisitë mirë, flasim për drejtën e njeriu të Bejlerit, pas sa do dalin për tjerët, se kjo është temë tjetër, pra njeriu që ka është dënuar për poshtërimin e Republikës së Shqipërisë dhe është dënuar edhe në Greqi, por ndërkohë ne nuk fokusohemi tek një gjë që është e rëndësishme midis dy vendeve, pra heqja e ligjit të luftës. Ligji i luftës është si mund të flasim ne për dy shtete që dialogojmë, si mund të flasim ne për dy popuj miq, për 84 vjetësh mahet në këmbë ligji i luftës, i cili është një handikap nga e cili ne duhet ta fillojmë, le të themi, dialogun me Greqinë, po sigurisht edhe çështja e drejtave të shqiptarëve të Çamërisë, çështja e pensioneve dhe shumë çështje të tjera. E thën kështu, është gjë shumë e mirë dhe Rama rrimi dinjitetin e gjithë shqiptarëve, por edhe të vetit, që i ngreti këto çështje midis Athinës, por ajo që mua më kontraston, dhe unë e kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, çështjet e tilla që përbëjnë interesin e Shqipërisë përballë Greqisë, nuk thuhen në distancë. Jo, nuk thuhen, nuk thotë një herë thohet, një herë lehet, një herë thohet, një herë lehet, po ka nevojë për një kontinuitet. Për tek saj dhe pastaj po e mbyll ti leje edhe rradha kolegëve. Shiko. Padyshim që ne kemi një fqinj që na lidhen shumë gjëra bashkë. Që kur është krijuar njerëzimi apo kur njerëzit kanë filluar të kuptojnë, ne kemi qenë njëtë me Greqinë, madje do të thoja edhe një bashkësi ku përplasë